Kështu që beja është është ndier shumë e e në mënyrë e pa aft në, kët, në këtë në kët pikë dhe e, bashkimi i këtyre dy e, fuqive në Kosovë tregon edhe një herë që unifikimet pra e, konkretizimi i dialogut ndoshta mund të vijë në fund për shkak se pse me siguri në 4 do të kemi një kornizë po themi tematike, ndoshta nuk, nuk e dia do të bëhet publike, por ajo do të jetë në tavolinë dhe do të jetë një kornizë kohore, pra prekur fillon ve kur mbaron dhe çka do të debatohet në këto uh, takime. Me gjitha të, duke qartësisht për ta rritheksuar edhe njëherë uh, si, si detaj, duke qartësisht që tash më ka një unifikim, apo jo, të politikave mes shtë bëa bëhej, që duke shenë që nuk ishin ka ishte unifikuara uh, disa muaj më parë. E vërtet, nuk kanë qenë shumë të unifikuara, tash ka shumë për afrim, endës po mund të themi sigur që ka një unifikim, përshkak se deri sa beja nuk e një Kosovën, do të kemi gjithmonë probleme gjatë-gjatë rrugës, por shëbaat, ndoshta në shëbaat, është u debatu edhe aspekti tjetër, që, që shëbaat dhe Kosovë të bëjë një traktat për mbrotje të ndërshjellë, që e ndryshon komplet loje në rajonin e Balkanit, që de facto Kosovë mund të abëj për themi kushtimisht dhe një mas antare të NATO-s, sepse një tratat të tilë të mbroqës të, të ndërcjele ka vetë me Korejnë Jugore dhe dië se në dhe qka kërkohet me atë dhe një farmonyre pengohen të gjitha në po themi kushtimisht në shumë nacionalizmat, uh -huh. që përsa të përfundojnë të gjitha zëra se përket dhe më thënë shkëmbimit të teritoreve, po ashtu Serbia futit në një defanziv shumë të malës, sepse përse me shërbanu shumë shtirë të shtyët politikisht apo ushtarakisht, dhe përqot mesajë dhe në Bosnë i Herzegovinë, si dhe mas të ekstremisë sërbë që ka përfunduar dhe më thënë ndra për ndë Serbi të madhe apo ndë problem në Bosnë. Pra ndaj, bëja ndoshtë edhe këtë dretin duhet televizë që vendet e Balkani për sepse dhe Robert Palmer e pat një kërkes që bëja televiz pak ma shpet me integrimin e vendeve të Balkani për ndimor, duke pasur kujdes pra sistemin e demokracis që të jetë shumë ma i balancuar demokracia në këto vendet që të integronë më letë, sepse nëse nuk kemi një demokraci pra do, do të kemi qalime në shumë dretime. Pra, këto është duke ju pënu një një pëthemi i kushtimisht një smart strategi, një strategi të menqër, mes bëjes dhe shëbaz, që vendet e Balkan përndimor të integrohen njëkosisht, por edhe të demokratizohen edhe më shumë njëkosisht. Pra Kosova mund të themi që është një shembol shumë i mirë, sepse ndryshimit i qytetarve ka pruar komplet një qeveri